Qindra maturantë u mblodhën përpara Ministrisë së Arsimit për të protestuar kundër provimit të gjuhës tërësisë që sipas tyre përmbante pyetje rreth temave të papërfshira në kurrikul. Në protest pati tensione mes maturantëve dhe policisë, të cilat u përshkallëzuan deri në goditje me vezë në drejtim të Ministrisë së Arsimit. Maturantët kanë nisur në shkrimin e një peticioni me 6 pika ku kërkojnë rivlerësim të ndërtimit të tezës, por edhe zgjerim të kufive të pikëve mes notave. Peticioni thot dhe deklaron mos njohëve provimin gjuhës. Gjuhë letërsisë të maturës 2020. Për ditën e parë, në një moment shumë shkurtër është firmosur nga të paktën 3000 persona, prindër dhe nxënës, do vazhdojë të rritet, po janë vetëm firmat e parë dhe vazhdojnë rritën çdo moment. Për sa i përket kësaj, ne do vazhdojmë të firmosim atë peticion derisa provimi të mos njihet. Nxënësit premtojnë bojkotim të provimit të matematikës në rast se kërkesa e tyre nuk merret parasysh. Në pankartat e tyre janë vërejtur edhe ironi ndaj pyetjeve në provim, duke vënë theksin të pyetja numër 5. Ministri i Arsimit Besa Shaini ka akuzuar opozitën si nxitëse të kësaj proteste, si pasaj në test nuk ka patur pyetje jashtë programit. Të njëjtën gjë nënvizon edhe qendra e shërbimeve arsimore, e cila fton nxënësit të dërgojnë ankesat e tyre konkrete për pyetjet që i cilësojnë si jashtë kurrikulës. Ata shtojnë se do të zgjatet dhe koha e testimeve të ardhshme nga 2 orë në 2 orë gjysmë. Maturantët paralajmërojnë protestën e tyre të radhës ditën e shtunë në orën 11:00.